ka shumë arsye për të protestuar ndaj një qeverisje e cila ka humbur dhe motivin për të qeverisur, dhe vë thëmë për shkak të qëndrimit gjatë në pushtet, për shkak të mungesës stimujve të brëndshëm, për shkak të, po themi, konsumit, për shkak të edhe sulmeve, atakve që i vinë nga organet e drejtësisë, pra ka humbur një pjesë madhe, për këtë arsye në mënyrë kreative, më shumë se sa shkrimet e Gjekmarkat, aty është një banderor që thotë e ke një qeveri në burg dhe ke një qeveri në kryeministri, dhe kjo është arsye pse Rama do që të japë idenë që partia së ardhme se 2030-s do të jetë pa drejtor, pra për ta luftuar konfliktin interesit në gjithë nivele, pra edhe nivel lokal, pra ka shumë arsye për të protestuar, por si që thash, në vëndet vogla si ky yuni, protestat ka nevoj përveç për kauza morale, përveç për individ të moralshëm, përveç për drejtues politik të moralshëm, ka nevoj dhe për një loj për fuqit forta. Fuqit forta që janë edhe financiare, po edhe grupe ekonomik të cilët janë të interesuar për rotacion, të cilët janë të interesuar për garë në prokurimi publik, që janë të interesuar pra për konkurencë. Dhe për hirtë vërtetës, Shqipëria e lëngon në një situatë tilë, pra kur nuk ka garë në ekonominë publike. Pra në ato që shteti prokuron dhe shteti është ende porositësi mëj madhë i punëve publike, ashtu që të regonë edhe përndjekja e spakut, apo tjerë, ne nuk kemi garë. Imagino, për shumë, që është e për cilën akuzohet zoti Beqaj, është e turpshme.